Gëzimi familjar i këngëtarës Shkurte Feza blodhi shumë fytyra të njohura në mesin e të pranishmëve, ishin dhe ish kreu i PD-s, Lulzim Basha me gruan e tij. Me ardhen e tyre në këtë aheng, Shkurta u shpreh se ishte kënaqësi e madhe. A e tha se festa ishte përmbushur me prezencën e miqve të mirë. Të dashur zoti Lulzim Basha dhe zonja Aurelia Basha, ishte kënaqësi e madhe që ishit pjesë e gëzimit ton familjar dhe dua të ju falenderojmë nga zemra. Nga zemrat e dy prindeve në këto momente më të lumtura dhe të përmbushura nga prezenca e miqve të mirë. Sinqerisht, Shkurte Feza dhe Hajrush Behluli ka shkuar artistja e këngës popullore.